Por çdo ditë në qendër të Gjirokastrës në vendin e njohur si Farmacit, qytetarët blejnë bidona qumshti, vezë dhe produkte të ndryshme bulmeti, jashtë çdo kriteri higjienik dhe aq më pak kontrollit të cilësisë. Produktet ofrohen nga fshatarët e zonave përreth, që i sigurojnë nga prodhimet e oborrit të tyre familjar. Vetë qytetarët, edhe pse shprehen se nuk kanë asnjë garanci, detyrohen të blejnë për shkak të çmimeve. E rrezikshme se nuk ka njëre para punës ka ashtu temperaturë të lartë dhe mund të dëmtohet. E dita është jashtë çdo lloj kontrolli. Dhe çmimet janë në stratosferë, çdo punë që do jemi detyruar të marrim se kemi fëmijë të vegjël. Nuk e besoj se ka siguri. Patjetër që duhet kontrollohet. Patjetër. Siguria jashtë e shkruaj. Ku të vënë mileti pa u zblej për vetë se ka? Ku të vënë? Pse nuk bëjë një godin atje dhe të jenë në një vënd? Ta, qumëshin në tërtuar nuk është fare sigur, se nuk e di se qërë merë, se këtu trembesh të marsh, nuk e di se qërë. Dhe fsa që kure kanë, në zhbidona janë, janë të lara, janë pa lara, ato dytërëmisht që nuk janë të sakta. Drejtuesi i autoritetit kombëtar të ushqimit në Gjirokastër shprehet se nuk ka kompetencë për të kontrolluar këta ambulantë, nëse një gjë e tillë nuk i kërkohet nga strukturat përkatëse të bashkisë së qytetit. Duke qenë se ato e ushtrojnë aktivitetin në, po themi, territor publik të bashkive, janë automatikisht kompetencë e policive bashkiake dhe agjensive të mbrojtjes së konsumatorit. Edhe pse kontrolli tregtarëve ambulant është kompetencë totale e policisë bashkiake, në Gjirokastër askush nuk t'i jep shpjegim se përse këta tregtarë vazhdojnë të ushtrojnë këta aktivitet pas një lloj kriteri. Kjo problematik bëhet më e mpret me ngrohjen e motit dhe autoritetet lokale duhet të ndërhyjnë dhe të mos lihet në dorë të ambulantëve apo qytetarëve.